Mbrëma miqë të SN Sportive janë luajtur ndeshjet e javës së tretë të kategorisë parë dhe për momentin ka një ekuilibër mjaft interesant në dy grupet. Por krahas rezultateve në fushë, ka patur dhe incidente si në rastin e takimit mes Dinamos dhe Shkumbinit, ku ka patur një përplasje mes lojtarëve por edhe tifozëve. Në fakt futbolli luhet në fushë, tifozët dëshirojnë ta ndjekin, por problemet vijnë kur policia e shtetit nuk e merr përsipër garantimin e mbarvajtjes së ndeshjes ashtu siç duhet. Për këtë çështje kemi të ftuar sot në emisionin e mbrëmjes sotme, trajnerin e Dinamos, Iglian Muça, mirë se erdhe Igli. Igli, keni provuar vetë mungesën e forcave të rendit dhe atë çfarë ndodh kur nuk garantohet mbarvajtja e ndeshjes? Mendoj që ishte një incident që u zgjidh shumë shpejt, megjithatë normale nuk ishte. Po mendoj që u zgjidh shpejt, po to janë gjëra që duhet rregullohen në ardhmë sepse nuk duhet të agravojnë një situatë pa këndshme, pastaj që të ketë letarë dëmtuar apo arbitra dëmtuar edhe që të merren masa. Duhet marr masa më përpara. Duhet paraprirë rrezikut. Samir Demi, i përshëm në emisionin e Hëna Sportive. Samir, çfarë rrezikohet nga kjo neglizhencë? Po rrezikohet shumë, se po ti lesh pa policë fare, domethënë, sa duhet me mes se çfarë mund të bësh atë. Ata që janë shkallë janë lloj-lloj njerëzish. Prandaj edhe është policia që të kontrollojë një për një kur hyn brenda. Kuptohet mos e kaloj kompetencat, po që duhen mbikëqyrur aktiviteti. Pastaj aktiviteti është i miratuar nga federata dhe edhe e marr përsipër nga Ministria e Brendshme. Kështu që po më shkosh atje, është unë kam thënë që është një detyrim ligjor që duhet të jetë forcat e rendit. Ç'është kjo që mos marrin pjesë nëse mos flasim pak më vonë më shumë, po më duket absurd. Specialisti i futbollit Sokol Meta, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë. Sokol, ju jeni vetë futbollist. E dini që gjatë takimit edhe nxehen gjakrat. Kështu që besoj që është e nevojshme që të ketë edhe një siguri për te pjesës rrethuese të stadiumit ku forcat e rendit duhet bëjnë detyrën, sepse ndodh si në rastin e Dinamos, por nuk është rasti vetëm. Shikoj, ne duhet jemi të vetëdijshëm që policia s'ka punë fare në stadiume, duhet të shkojnë jashtë shtetit. Kush ka lutja shteti di rregullat. Vjen sekuriti, vendoset, tu s'ka nevojë policia. Policia vjen nëse ndodh një incident apo bëhet ndonjë proleshje. Kurse këtu është e kundërta, vjen policia, rreshtojnë gardh, FNSH. Ato janë për model tjetër, stil tjetër. Na çarim ti rregullat, po rregullat e botës të FIFA-s. Po hiqen bandarolat, po hiqen shumë gjëra që ne nuk i dim, do t'i mësojmë, se duke mësuar, duke parë dhe mësojmë që duhet kemi sekurit. Ata që janë privat, ai e merr tjetrin, bën një problem me nxjerr jashtë. Jo policia rendi, se policia rendi është me të vërtetë për të mbrojtur ligjet e shtetit shqiptar, që mos i ngatrojmë ca gjëra. Policia kur është fajtore, ti themi je fajtore. Po nëse Federata Shqiptare i thotë që hiq bandarolën policis, nuk ka faj policia, vendos atë që thot federata. Dhe në rastin e Dinamos, unë kam qenë 2-3 herë pas dhe ndeshjen, shumë bukur, ka një sekurit shumë bukur atë e që ka të pronar, që është të dikë. Okay, do të flasim edhe për Dinamon, kur tjetë momentin, ndërkohë i urojmë mirëse ardhen edhe sulmusit të Erzenit, Ermir Rezi, mirëse erdhët në studio. Ermir, besoj edhe ju do të ndiheshit i pasikur në të tila situata. Është normali se rezikohet tjeta futboliste. Një individ aty përsh, duhet të ketë siguri, një individ përsh një ndeshje, putet, rizikohet çdo gjë. Dhe kjo në fakt është vërtet dhe është çështja ngritur në emisionin tonë, një problem që kalon për te kategorisë parë, sepse ka patur bojkot edhe në Ballsh nga policia për takimin me Skënderbeun, gjë që ka ndodhur edhe në Kruj për Laçi Byles, për të mos folur pastaj për një sjellje arrogante të forcave të rendit ndaj tifozëve ultras. Ndjekim materialin e përgatitur dhe kthehemi sërish në studio. Diku stadiume që mungojnë, diku borxhlinë që e kanë të vështirë të gjejnë burime financiare për të paguar në Federatën Shqiptare të Futbollit prezencën në aktivitet dhe që mbajnë peng klubet e tyre. Në Shqipëri është pothuajse pamundur që të fillojë normalisht një sezon futbollistik, por problemi më i madh mbeten forcat e rendit, për të qenë më të saktë sjellja e tyre. Madje kjo që po ndodh tani nuk mund të krahasohet me diku tjetër. Në disa stadiume veç tifozëve në shkallë janë edhe njerëz me uniformë shumë brutal, të cilët sajojnë gjeste fare të panevojshme, duke i prishur humorin atyre që kanë bërritur për të shijuar një ndeshje futbolli, por edhe të tjerët që kanë interesa të ndjekin takimin në përmjet ekranit të televizorit, pasi nuk druhen fare të jenë të papërgjeshëm edhe për para kamerave.
Rasti i fundit është ndeshja në Puk, kur një policë nxiton të heqë një banner të tifozëve të Partizanit, duke e dëmtuar pa ia lënë ta bëjnë çmontimin atyre që e sollën atë banner nga Tirana dhe e vendosën me kujdes. Pikërisht ky është shkaku i një incidenti që solli më pas edhe shpërthimin e kolegëve të atij zotërisë që paguhen për të evituar incidentet, por që ishte interesuar edhe për higjienën e stadiumit. Ndërsa fenomeni që përsëritet çdo javë në disa nga stadiumet tona, kryesisht në kategorinë e parë, pishton instinktivisht dozat e panikut. Policia ose po refuzon publikisht të sigurojë mbarvajtjen e një takimi futbolli, ose ka prezencë fare të papërfillshme. Javën e shkuar u la i pambrojtur vetëm stadiumi i Burrelit, dhe më pas pyesnin, ore nga hyn këta tifoz gjatë ndeshjes pasi nuk duhet të ishin aty. Dhe përgjigjja është e thjeshtë, ata hyn nga dera që nuk ishte ruajtur dhe duhej vetëm të mikqyreshin, por jo të pengoheshin për të ndjekur skuadrën nga shkallët, pasi impianti i tyre nuk është i dënuar nga federata. Ndërsa këtë javë në kompleksin sportiv internacional në Pezë, gjatë ndeshjes Dinamo Shkumbini, situata mund kishte dalë jashtë kontrollit. Mjaftoi një sherr mes dy futbollistëve që përfshiu më pas edhe tifozët miq. Madje në pushim midis dy pjesëve në korridorit e kompleksit të raportohet që janë përleshur masivisht edhe lojtarët e skuadrave. Dhe për të qetësuar situatën, janë munduar stafet ose punonjësit e federatës, pasi policët kanë qenë 2 ose 3 dhe ata të lodhur nga vapa. Për të risjellë në vëmendje të publikut duhet thënë që përpara çdo fillim sezoni futbollistik ka marrëveshje midis Federatës Shqiptare të Futbollit, si institucioni që organizon aktivitetin, dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë, si institucioni që e mbikëqyr atë me personel të specializuar. Pra, prezenca e policisë në një ndeshje është një lloj detyrimi ligjor. Ata që vinë të shohin një 90 minutësh, jo të gjithë janë studentë ekselencës dhe nuk mund të lejohen të hyjnë në një ambient të licencuar me çfarëdo që mund të gjejnë në rrugë, pasi kështu dikush mund të bëjë dëme të mëdha. Është më shumë se e rëndësishme që diferenca e uniformave blu si në rastin e Pezës të mos përsëritet më. Në të kundër do të na duhet të lutemi, Zot na ruaj. Shënimi goditur sa mirë por i ftuar në emisionin e mbrëmshëm rubrika sportive, një përfaqësues i lartë i policisë ka deklaruar se stadiumet duhet licencohen jo vetëm nga Federata Shqiptare e Futbollit, por edhe nga policia. Dhe stadiumet konkretisht ato të bojkotuara nga forcat e rendit kanë qenë të palicencuara nga policia e shtetit. Si është kjo punë? Se ditë ka ndodhur përpara që policia licencon stadium. Ajo është ekskluziviteti i federatës, nuk e di se ç'mund ndodhi më mbrapa. Kërkohet edhe mendimi i forcave të rendit i komisariateve lokale që të licencojnë, masë mund tjetë edhe kështu, mund ndodhë edhe kështu. Jo pra, se, për çështje sigurie licencojnë nga policia e shtetit. Unë atë që vërret pak, gjykoj unë, që mirë kërë e kalon policia, do më thënë, masën e dënushme, është të themi, po ama janë prezent aty. Kurse kjo është e frikshme, mos tjetë fara policia. Mirë tha Koli që kush ka lutë jashtë, di që janë, ka steward aty që erujnë stadium. Po ama policia është gjithmonë e gashme, në ndodhin Gjermaninë. Që stewardët do thresin policinë, po ndodhi incident, se ku të qojë. Ai steward është student, themi, që janë aty vullnetar. Kurse policia do të jetë patjetër e gatshme, se pastaj lojtarët janë në presion gjatë gjithë kohës. Nëse ti e le aty, ora turma çan nuk sjell, se nuk janë ka lloj-lloj njerëzish, nuk është se është gjithë Peqini që bën, thashë, po. Po ata pakic që janë ka mundësi që të hyjnë fushë, që se po ti pa azat atje pa asnjëri, është të mëshme kjo. Që në qovë se policia ka firmos aty në fillin fare, është federat, kur bëhet para se filloj aktiviteti, është Ilir Shulku, themi, që është sekretari përgjithshëm, edhe drejtori i policisë. Për çfarë është ajo firma? Për mbrojtje të stadiumit. Nuk është, por jo vetëm të Dinamo, por shumë të Burreli, themi që nuk e merë përsi. Në rastin e takimeve të bojkotuara nga forcat e rendit, nuk besoj se firma do jetë aty në federat, se pasaj quhet braktisje e vendit punës. Ashtu është, pra neve, unë nuk e kuptoj se si atë, unë jam shumë i shqetësuar për këtë. Tani, kjo nuk është punë personale, se kush do më pyesë mua, po. Unë kam drejtje të ngrej zërin. Ata atje, duhet që institucionet i drejton futbollin vend, duhet që të marrin, të ngrejnë zërin, të marrin një ashtu, një masë, të bëjnë thirrje. Nuk mund të vazhdoj kjo javë për javë.
Jo, tani Burrel, ja do fillojnë, është neshja tjetër në Burrel. Janë si disa stadiume, të cilat policia e shtetit nuk i merë përsipër sepse nuk plotësojnë standardet për sigurinë. I ka licencu federatën. I ka licencu federata për kushtet në fushë, ndërsa për kushtet e sigurisë. Jo, s'është ashtu licenca, e ke kapim. Policia e shtetit. Po jo, mëse s'është ashtu licenca. Ajo merr që nga vendi ku akomodojnë futbollistët, te dhomat e zhveshjes, te rrethimi, janë gjithë ato që të marrësh. Kriteret e sigurisë di policia, jo federata. Ure, federata thotë që ky hekri këtu, që është gjithë stadiumin, gjithë perimetri, duhet të jetë kaq lartësia, sa është lartësia, nuk e di. Këto duhet të jenë kushtet. Duhet një dhomë për policinë, për shembull. Duhet kamerat, rrethimi. Sigurisht nuk ka as i stadiumi, bëj që ne mos kemi futboll. Nuk ka qenë stafa, për shembull. Nuk ka as i stadium nga ato. E no. Tani ti do i përshtatesh këtyre kushteve që kemi. Pse më deri dje shkohet në stadium, me sot jo. Okej, Ikli, edhe bëhet fjalë për një prezencë të vogël tifozëse. Larg qoftë kishte qenë një stadium i të mbushur. Po si bëhet tani këtyre fushat? Po më kjo ishte se edhe ndoshta nga që kishte polici private, ndoshta nuk e kanë menduar. Dinamo është ekip i qetë, nuk para ha probleme, ashtu po duke qenë tifozët miq që kishin ardhur me shumicë. Edhe u kriju situatë e pakëndshme. Po e ti, në këtë rast, për shembull, nuk është se e ka bojkotu policia. Është indiferencë e policisë, se ti ke çu për shembull dy policë. Po pse me dy policë do marrësh neshën? Jo, është e pamundur. Kjo zgjidhet vetëm me Stuart. Po për ta bërë këtë gjë, po. Duhet ndryshoj. Duhet Stuart të dunë asistent. Ndryshoj gjithë sistemi dhe kjo nuk bëhet dy javë. E no, se kemi diskutuar bashkë, po, kemi diskutuar bashkë gjatë gjithë kohës në studion tuaj. Tu ka probleme madhore. Tu s'kam bërë pagesën një ekipet. Bashki, privat, dihet kjo. Në moment që ka probleme me madhore, të lutem, ja do të dal, po këtu fillojnë, e në të lutem, a le ta marrë mendimin. Këtu fillojnë defektet e Shqipërisë. Në moment që ti nuk ke lek për të vazhduar aktivitetin, ti nuk do të jesh pjesëmarrës. Këta shtyn sot, e shtyn djavë, mashtrojnë dhe arrin këtu. Çdo të thotë, në Kroaci, ekipi kroatë Shqipenik, kam luajtur unë, 4 javë vëri, pagoj Muçi, pagoj këta, nuk i pagove të heqë 3 liga në poshtë. Pagoj lojtarë, ashtu, të lutem. Dhe të policia, Ilir Shulku, Federata Futbolli, ka bërë një kontratë me policinë e shtetit. Sa herë që unë të thresë, ti do mjesh në gatishmëri. Dhe këto janë institucione që imbron shteti. Në moment që lojtari i Dinamos shkon në punë vetë, dhe lojtari i Peqinit, nuk e ditë, mos i përmëna i epitet, shkon e shtynë atë qurin e kena pas futbolist të ishë fëthanën, s'ka kusur i shkretë, ja i përkën kuna. Ta shtik tu është dhe, të lutem, së është kjo futbolist. Tu është dhe kultura futbolistit. Okay, pra në numbjen. Po, nuk është vetëm këshu, sepse kemi rastin e Erzenit, ku Rezi luan, stadiumi po rekonstruktohet, po bëhet gati për të plotësuar standardet si pas asaj që kërkohet. Ndërko, Erzeni luan jashtë. Apo jo, Rezi? Luim pjesë, po. Që ka një loj regulore që duhet respektuar. Zoti, Demi tha një fjalë me vënd, nuk ka kamera sigurie, nuk ka steward, nuk ka kontrole, nuk ka më shumë mën të më falësh, sigurima shteti, se sa ju njështë futbolista. Vinë njështë futbolisti stadium i kërkon biletaj. Vetaj polici fute stadium. Mirë, po këtu ka defekte të mlaja, në shdo vënd. Shkon lunë Dinamo, a caroj që Dinamo nuk ka për asnjër probleme. Shkolle e futbolit shqiptar, nuk do tjetë aty Dinamo, e kemi thënë, do tjetë superiore. Po ja që këto, dhe këshu vinë defektet, kemi vlasni, se se janë rafë problemet. Pagu e lojtarin, bëj kontrat, pra ndaj këshu vinë gjitha eno dhe bët një lëmsh i cili ne nuk e zgjidhim dot. Oke, për fat nuk ka patur incidente dhe probleme në fushat e Kamzës dhe Lezhët të ku luanin dy kryesueset e grupit A, por për para se të ndjekim kronikat e këtyre dy takimeve, i hedhim njësy rezultateve të fiksuara në javën e tretë për grupin A të kategorisë parë. Shohim edhe grafikisht, Mamura si Erzeni 0-1, Kamza Kastrioti 0-1, Beslidhja Besa 4-0, Ada Bureli 2-0 dhe Iliria Korabi 0-1. Kryeson në klasifikimin Beslidhja bashk me Kastrioti në kuotën e 7 pikve, 6 Erzeni, Korabi dhe Besa, Ada 4, Kamza 3, Mamura si Iliria dhe Bureli mbyllin klasifikimin në kuotën e 1 pikve. Beslidhja e ka marrë vendin e parë në fakt me Zhurmë Gulesh, poker ndaj Besës, që deri në atë moment ishte skuadra surprizë, nuk ishte pësuar Besa as i gol, por pëson 4 në fushën e Beslidhjes përballë lezhanëve që tregojnë forcën duke konsoliduar edhe pozitat në vendin e parë të klasifikimit. Ndërkohë që Kastrioti reagon në Kamës pas asaj të
neglizhenca në javën e kaluar, fiton me një gol të peqinit dhe merë maksimumin në kamës në një ndeshje që nuk ka qenë as pak e letë. Ndjekim dy kronikat e përgatitur nga Dëflimet Asani dhe Erkan Çutra dhe kthehemi sërish në studio. Beslidhja më poshtë lehtësisht besën e cila ruan të kreun, por ja rëmben fronin ka vajzve skuadre lezhjane, pas e fitorje të thellë me 4 gola. Tre prej rjetave janë tundur prej Serbit Bajic, që bëhet edhe golshënues në këtë kampionat, ndërsa ka treguar se ishte më i miri i 90 minutave në lesh. Rruga e fitores ka nisur shpejt, që në metrat e para, kur në minutën e 10 i ndodhur afër portës në krahun e djathtë të saj, Kosta Bajic ka shënuar, duke ndezur shpresën e vendësve. 1-0 dhe pjesa e parë nuk sjell në skenë gola të tjerë, sepse gjithçka ishte rezervuar tek pjesa e dytë. Që në minutën e 52, sërish seria e goleve del në dritë me një tjetër. Pas një krosi në zonë, Bajic godet me kokë dhe dyfishon shifra. Beslidhja u dhejqë 2-0, por që katët ngrihen shpejt në 3, kur Hepaj të merrte rolin e protagonistit. Pas një veprimi të bukur të serbit, ai pason tek Hepaj që godet nga jashtë zone dhe trefishon rezultatin. 3-0 dhe u dukse perendoj gjithçka. Por lezhjanët nuk ngopën dhe sërish në rol futet Bajic që në të 80-ën mbyll gjithë ndeshjen me golin e tretë të tij dhe të katërtin për gjithë këtë takim. Sërish ai godet në kokë dhe kaq mjafton që Beslidhja të ngjitet në krye. Tashmë me 7 pikë, aq sa ka dhe Kastrioti i Krujës. Normalisht ky ekip e kam thënë çish fillim se pretendimet e tij janë për në Superligë. Dhe këtë djem nga ndeshja në ndeshje po tregojnë se jo vetëm loja e bukur, por tani dhe rezultat bindës, por e rëndësishme si të kenë avazhdimësi. Ishte një ndeshje që edhe ne e dinim që ishte e vështirë, është ekip pretendent me investim, me lojtarë të vlerë, me president që ka investuar nga lekët e veta për këtë ekip dhe e dinim që ishte një ndeshje fort. Nga ana tjetër unë e di forcën e ekipit tim, kam një ekip me çuna të ri dhe pres nga moment në moment që edhe ata të gabojnë, siç gabojnë sot. Kastrioti arrin të marrë një 3 pikësh me mjaft vlera për bandje kamze që e vuri jo pak në vështirësi ekipin krotan. Minutat e para flasin vetëm për vendasit, ku Loga vënë në prov Giljen, por ky i fundit përgjigjen në mënyrën më të mirë. Minutat e para flasin vetëm për të besuarit e Zanit, që janë në kërkim të golit, për muri krijuar nga Plori bën që të thotë jo golit. Shkëndijen e parë miqtë i japin në minutat e fundit të pjesës së parë me Malon që kërson për kepin. Ky i fundit godet me kokë, por topi shkon gjithu me shtyllën. Fraksioni i dytë nis me disa ngacmime të vogla nga vendasit, por portieri krotan arrin të mbajë shifrat në 0-0. Në minutën e 51 Alika nga një distancë konsiderueshme surprizon me një goditje potente portierin Gjonikaj, por ky i fundit arrin të bëjë mrekullin duke i mohuar golin mes fushorit. Pas këtij rasti vjen dhe goli për miqt. Është Alika arkitekti i këtij goli që krosson në mënyrën e dur. Aty gjen Lekaj, ky i fundit me kokë pason mjaft mirë për mbrojtësin Peqini, që arrin të çojë shifrat në 0-1. Plori mund të marrë frymë lirisë dhe të administrojë rezultatin në minutat e mbetura. Zani provon gjithçka për të dalë me pikë nga ky takim dhe kryen një zëvendësim. Del nga loja me fushorin Lloga dhe në lojën sulmuesi Endri Lala. Në minutën e 69 një shpërqendrim i mbrojtjes krutane bën që Lala të nisë një aksion sulmues. Krosson në zonën e afërt, Delialisi godet, por topi shkon pranë rjetës që lë të palëvizur dhe portierin Giljen. Vendasit përsëri shfaqen të rrezikshëm, por kësaj herë është autori golit mbrojtësi Peqini, që i mohon një gol të sigur me sushori Delialisi dhe bën që topi të shkoj largë rjetës. Manuvra sulmues e Savin dhe dobësohen për të besuarit e Zanit, ku në minutat e fundit një kundër sulmi krutanve nxjerr raboshën për ballë portierit. Sulmuesi triblon mjaft mirë, por traversa e ndalon. Më pas topi shkon te Malo që shpërdoron rastin që do të çonte shifra në 0-2. Me kaq mbyllet ky takim, me Kastrioti që ndan fronin me Beslidhjen me 7 pikë. Normalisht është një 3 pikësh në transfert, jam i kënaqur në mënyrën se si e menaxhuam lojën pasi shënuam me golin e parë. Dhe duhet i përgëzoj të gjithë djemët për këtë ndeshje. Ishte një ndeshje e cila na vim pas një barazimit në fushën tonë dhe ishte pak goditje psikologjike, sepse dihet se skuadra jonë është ndërtuar një skuadër për medaljen superiore dhe fushat e tjera, siç ishte sot edhe fusha kamp, trekojnë dhëmbët dhe ato kashinesh, sepse e dinë se një skuadër si jona si është aty do të tregu më të mirë. Gjithsesi, unë pavarësisht lojës, se ishte një lojë e cila kishte tensione për sa i përket dy luftime në fushën e lojës, asnjë problem tjetër. Por lojtarët më kanë pëlqyer dhe aty jam ndjehem shumë mirë, mënyra se si e menaxhojnë lojën.
Kthehemi pak tek takimi mes Beslidhjes dhe Besës. Ç'më thuash se mirë pas asaj deklarate të Bubegjit që unë di forcën e skuadrës time, Beslidhja është skuadër që është ndërtuar për superiore. Po thyesa të njëjta gjëra i tha edhe ja përpara këtu kur ishim, e kishim studion. Po sigurisht. Ai tregoi sinqert edhe këtu, tha që kjo skuadër me futbollistë të rinj nuk është ky ekipi që do konkurrojë për tarën superiore. Tani ajo e mira e atij grupi është që ata të quhen të rinj mundohen të japin maksimumin e tyre, që të mos janë si një vit përpara që ishin gati duke e lënë kategorinë e parë, do ishte pasaj katastrofë për emrin që përfaqëson domethënë Besën. Ndërkohë që përballë tani kishin jo vetëm transferta, por kishin Besën, Beslidhjen, që është një nga ekipet që është programuar për tarën superiore, bile ka vite që mundohet. Kështu që do lutë shanset e veta. Mbas rezultati 4-0 duket të egzagjeruar, po diferenca në fushë them që janë të tilla. Meda të udhëquar nga Bajç, duket se Beslidhja tashmë ka shpërthyer me gjithë potencialin e saj. Ma ka qenë para 4 vjetësh pretendent çdo vit Beslidhja, po me pak kujdes. Ai president investon, është i rregullt, është korrekt. Një moment bën pak gabim, nuk e lë ta vazhdoj atë curi që ka. Oj lojtar, oj trajner, se ky futboll i shkret duhet një trajner gjatë gjithë vitit ose një 6 mujorsh që të bëj ose të hedhë idetë e veta. Ndoshta këtë vit ka gjetë krepin nga ka trajner, ta vazhdoj këtë rrugë me rezultatet i ka të mira. Beslidhja është ekip që ka traditë futbollin shqiptar, është turp që të ri aty, ajo Dinamo, Lusha, po ja që ndodhin në futbollin shqiptar, them që këto dyja do konkurojnë, o Beslidhja, o Kastrioti Krujës, që dyja në të forta. Besoj Rizi, jeni friksuar ndo pak nga kjo fitore Beslidhjes? E prisja këtë fitore e Beslidhje. Rezultat thellë. Edhe me rezultat thellë? Jo, s'ma morë mi e me rezultat thellë. Edhe më që ndërkohë, kemi një krepi që ka në dispozicion lojtarë të formatit superior. Besoj nuk ka probleme formacioni apo vështirësi, vetëm vështirësia zgjedhjes për krepi. Jo, ki grupi Veriut është pak në që ka disnivel skuadrat. Janë disa skuadrat për shumë Kruja, Lezhë, Korabi edhe Erzeni që kanë ekip edhe Kamza. Kanë diferencë me pjesën tjetër. Kanë diferencë shumë madhe me pjesën tjetër. Dhe kur të mbaroj faza parë edhe në rënditje do jetë shkëputur. Ndryshe nga grupi i Jugut që edhe kur vjen fundi me dy fitore mund të shkosh afër Kreut, me dy humbje mund të zbresësh, mund të rrezikosh për dalën e kategorisë. Kjo është në favor apo në disfavor? Kjo është në favor Diglit tash. Kjo është në favor skuadrave që investojnë më shumë sepse ato skuadra që nuk kanë pretendime, që janë po në fund, me një skuadër mund të luajnë shumë fort për të prish punë, me një skuadër mund mos luajnë fort. Domethënë është nuk di si ta shpjegoj domethënë. Kush skuadër do luajë më mirë jashtë fushës pastaj? Kurse ky grupi jonë është ndryshe, kush e meriton? Te grupi i Veriut ti jemi çik preciz ka shumë futbolista nga Tirana dhe bëhet kampionati mjaft i bukur dhe jashtë. Te grupi i Jugut nuk ka shumë futbolista nga Tirana. Beslidhja është e gjitha me Shkodran? Nga Veriu, thash. Do më thënë, jo, s'ka Shkodran, ka dhe nga Tirana plot sa duash tek Beslidhja. Po, te Korabi kemi, po thuaj se gjithë skuadrën nga Tirana. Kemi ke Kastrioti, po të Erzeni që janë këto. Te ky grupi i Veriut mendoj që janë shumë futbolista të ardhur nga kryeqyteti, që janë mësuar të dalin kampion. E kam thënë dhe para shumë vitesh dhe përsëri e theksoj. Këtu në kryeqytet punohet tamam në mënyrë bashkëkohore. Futbolisti që lindet dhe rritet në futbolin e kryeqytetit ka mentalitet fituesi, ku do të shkoj. Jo se ata të rrethëve nuk kanë këtë mentalitet, por pa i ulur vlerat e tyre, nuk janë mësuar të dalin kampion. Prandaj dominon Skënderbeu ka 5 vjet. Është pa diskutueshme. Ja. Është pa diskutueshme. Kuksi 3 vjet nën kampion. Është pa diskutueshme, këtë ta konfirmojnë në çdo lloj drejtimi. Ta konfirmojnë në çdo lloj drejtimi. Vet ku do kam qenë, jo se po flas se i bim te skrapari mora gjithë lojtarët nga Tirana 19 vjet doli ka ditë parë, nga e dyta i futan të parën. Kjo është sepse këtu punohet mjaft mirë. Okay. Ka infrastruktura dhe akademi që Meta është lokalist. Po në fakt, a i krepi ka po punë mirë me ata që ka marrë. Sepse ka marrë lojtarë që i njefë kam pështypin.
Ata që ka marrë nga Shkodra e ka kriju një grup, domethënë që ata një grup i mirë lojtarë, lojtarë të këtij grupi veriu, ndeshje direkte do vendosen shumë. Nuk diskutohet fare më. Si që ishte vjetë që ishën tre ekipe që u shkëpullën, masë si vjetë nuk besoj dhe jetë të shumë, mund t'jetë... Mund t'jenë 4. Vendosin ndeshje direkte, thot Almuxha, por ndërkohë Kastrioti ja ka dalë të marrë 3 pikë mjaftë rëndësishme me Kamzën. Dhe Kamza ka bërë një prezencë të mirë në fushë. Dhe i momentin kur ka pësuar atë gol që i ka dhe në fitore në Kastrioti. Me gjërat kjetë që kam për njësi futbolë shqiptarë. Por kjo ishte ndeshje shumë e bukur. Edhe veç kësaj, do më thënë, është vitrinë, do më thënë edhe për futbolin që thejnë kategori inferiore si që është kategoria parë. Duke qeni ndeshje e mirë, do më thënë, e luftua nga dy palet. Duhet që janë dy skuadra që kanë kualitetin. Fakt Kamza, e përmeni dhe meta, po dikush tha dhe Bubeqim duke të një jafë për parë, dhe ta që e njofin më mirë se unë. Dhe është një nga pretendentet, pasaj se bërë një hapë falës, ose më shu është tjetë e gjithë se këtoja naturalin në futbol. Po duke parë highlights, dhe e shefi dhe më dhe që ishe në pjesën më të marë, dhe më dhe një ishte Kamza ajo që dominon dhe që kishtë në i rasë. Pas taj aty e zgjidhen dhe individualitetë, më si që janë, si që është Aliga, themi që është kampion edhe në kategori superior, ose Peqini që... Me gjithë, ja, shojmë edhe njërë... Ose që ishte rasin në fund që mund të shënote edhe Rabosht edhe Malo, kishin në rasë. Se pasaj individualitetin janë ato që vendosin për... Rizi, ju jeni përbalur me Kastriotin. Është vërtet kaq skuadër me diferencë nga pjesa tjetër? Është ekip shumë i fort, ka kualitete, ka lojtar me emra si që dhjetë, po mendoj se edhe Kamzë nuk është keqë. Në fakt, pas ati takimi këtu ka qenë tekniku i Kastriotit Plori dhe ka dhënë vlerësimin të njëjtin që dha ju për ju. Do jetë Erzeni, do jetë shumë i vështirë për të mundur, sidomos kur të luaj në shtëpi. Ne kemi ekip me kualitet, kemi lojtarë të ri, lojtarë me eksperiencë. Besoj se edhe kruja do jetë deri në fund, do jetë pretendente. Ka një çështje në fakt te Kamza, sepse Ylberzani, tekniku i Kamzës, ka ofruar dorëqen më njëherë pas takimit, madje edhe sot në një takim me drejtuesit e klubit, ka ofruar sërish dorëqen, por nuk është pranuar nga zoti Qarri. Po mua më duhet ekzagjeruar tani të kërkosh dorëqen për... Tre ndeshje të ofrosh dorëqen, pse, Semir? Po masë... Kushe di pret më shumë se ata, mu më duhet e egzagjerume. Me që ke bëri punë, që nga faza përjetore, ta një është akoma fillimi kampionatit, ku lojtarë përgjigjen fushë, sepse pavarësisht nga humbja, lojtarë të përgjigjen fushë. E është edhe punë fatika. Pasaj në qofë se insiston, që do t'javit dore, që nuk është se duhet ta marrë me zorë, përse është... Jo, nuk është puna se insiston. Qëfar ka? Sepse përgjegjësi... Mu nuk më duket normale që t'largohet tani fillim t'i Mipra, po tani edhe aji që është aty që drejton, dhe edhe që ndroj pak të edhe qikë më qëndrestar. Sepse justifikosh një pun që e ke për... Ka qenë keqe të igli me fillimin e kampionat. Po, ama nuk është arsye që ta letet pëse u mund dyja. Dhe me që kemi një trener në studio, si Igli Almuxha, dhe pysim direkt, qëfar në dojë që një trener t'japi dorëqen pas tre javësh kur humbet me vëndin e parë klasifikimit? Ja, mësë është normale... Nuk është normali, jo tre javë, mund ka lindë dhe më shumë javë. Koli e tha pak më parë dhe më thënë që duhet trenjejt duhet jetë afat gjatë një skuadër që marrë frytet e punës. Sepse çdo trenjer ka idetë e veta dhe që të futen të gjithë futbolistët duhet një farkohë. Nuk është se është me të shkrytme. Ajo është me... Me gjitha të meta, sikur nuk janë zgjidhur problemet të Kamzës, pavarësisht se u deklarua për investimet forta, diçka nuk shkon aty. Shiko, si t'jemi sinqerë, trajneri që bën dorëqe ka një arsye. I ka thënë presidenti që unë do dalë kampion me këtë skuadrë që ti më ke afruar. Se t'jemi dhe që të prejtë... Në më se nuk delë kampion skuadra me një dy javë... Në moment që ti konkuron me Kastriotin e Krujës, e ke konkuren direkt, që t'jemi sinqerë, ato janë ma negativë, nuk diskutohet to që eqin trajnerat e vënë. Igo Agustin Kolla ishë lojtari madhë, për një javë të janë, këto i dimë në. Por, në moment që ti, zani, i thot, Ahmet, si e ka kjo, Qarit, që unë do të dalë kampion, nuk do rifem. Edhe këto i shkruan e i presidentës. Kur të marrë që i skuadrë të japësh argument, që fa lojtari blenë, si e blenë, ne duhet të jemi precis për ato që i themi. Dhe zani, e kanë dirë këtë gja, se i ka thëmë presidenti, o zotrit, ka raf ekipi që ne e kemi kundështar direkt. Kastrioti Krujës, ka bërëzeni. Kamenatë sa fillore. Mirë, mirë, më kuptonë ku e kam i denë. Java të tre dhe kamenatë. Janë dhe dy neshe tjera.
Po, po të rafi ekipi. Po mi mo se bëm vaki po për mbyset situata në Kruj. Fiton Kamza në Kruj. Ashtin, unë si gja s'jen me suazime, unë ikit shfarë, unë gjithmonë jetë në time kam folë qa shofë. Momentë, okay. Ato me prosuazime, unë si s'jam aso gjas prift. Këtë fjasë Zani që ka marrë për si për Kamzën, një skuadrë për mendimi tim e organizuar mjaftë mirë me kryetarin e bashkisë, me Qarin, dhe në aparenca, po në fillim të kampionatit, qa i ka afruar skuadrës, do dalë ka jitë para, do nuk do bëjë asnjë humbje, se ne analizojmë ndeshjet vërtet, por nuk i dimë gjërat e brenda. Mund të dalë Irzeni nesër, që ka një trajner shumë mirë, që të flasësh çfarë të shohësh, ndjekim suksesin e Irzenit me Mamurasin 0-1 dhe atë të Korabit me të njëjtin rezultat përballë Ilirisë, përgatitur nga Elbana Sani dhe Dëfrimit Hasani. Mamurasi ka dali turpëruar nga sfida e së shtunës në stadiumin e tij. Teksa është mundur 1-0 nga Erzeni, e rallë për këtë skuadrë që në dy ndeshjet e zhvilluar këtë sezon në fushën e vetë. Ka dalë mundur. Situata bëhet edhe më e vështirë duke padur parasysh që nuk ka shënuar asnjë gol brenda fushës. Pas tre takimeve të para, mamursakët e shohin veten me vetëm një pikë. Nga ana tjetër Erzeni arrin fitoren e dytë radhasi dhe tregon se këtë sezon mund të jetë surpriza e grupit A. Loja nis mirë për vendosin duke rrezikuar me him, më pas protagonist janë Fuqia dhe kapiteni Çaushaj, të cilët bëjnë shqetësim konstant për portën shijakase, por pa rezultat. Në mesin e pjesës së parë, Rezi dhe Klari bëhen gatshmues për Akun, i cili bëhet edhe shpëtimtar i portës. Në pjesën e dytë, trajneri Pisha hedh në fush Gjafkën dhe Kozmanin, me qëllim për forcimin e sulmit. Kështu edhe loja merr tjetër ngjyrë për vendosin. Çaushaj, Fuqia dhe Hima janë në kërkues dhe krijojnë mjaft raste të pastra, por nuk finalizojnë. Me kalimin e minutave, reagojnë edhe miqt me Rezin i harruar nga mbrojtja që ka mundësinë më të artë për të kaluar të tjetë në avantazh, por gardiani Ago bëhet shpëtimtar. Vendasit hedhin në fushë edhe Kamen në përforcimin e repartit të sulmit. Atëherë kur të gjithë lojtarët e Mamurasit kishin mbyllur shijakasit në gjysmën fushën e tyre, vjen edhe surpriza nga Erzeni. Në minutën e 85, Rezi jep një asist për Armir Klari, i cili depërton nga e djatha e sulmit. Dhe i vetëm për Ballagos nuk e ka të vështirë të shënoj golin e fitores për Erzenin. Gjithçka mbyllet 0-1 dhe skuadra e Erzenit merr 3 pikë të rëndësishme në transfer. Ka mjaftuar një snajper si Muçollare që Korabi i Peshkopis të dalë koklart nga fushkruja në një ndeshje jo të lehtë për ballë Ilirisë, por që e nxori atë me 3 pikë të rëndësishme për të qenë pretendent për Superligën. Një lojë luftuar deri në fund që shpalosi në fush, grind dhe konkurrencë, por që qartësia dhe saktësia anoj nga miqt që ja dolën mban. Pjesa e parë kishte veprime të shumta në mes fush, por që kundërsulmi tipik i Dibranëve nuk mungoi, edhe pse vendosit i afroshin portës, por pa sinjal finalizimi. Në pjesën e dytë miqt janë më të rrezikshëm dhe dy herë i afrohen portës me Gjokën dhe Muçollarin. Vendosit reagojnë në një rast të humbur të talit, ndërsa sërish Dibranët i afrohen shumë golit duke goditur dhe traversën me Gjokën, e më pas i njëjti autor humb një rast ideal vetëm për veten me portierin Baku. Tashmë Korabi kërkon golin me ngulm, dhe ai vjen për një goditje mjeshtrore nga Muçollari, që ka luajtur ndeshjen e tij më të mirë me Korabin. E ekzekutimin e perfeksionit mes fushorit të Korabit me një goditje dënimi solli rrjetën dhe të vetmin gol që bëri dhe diferencën e këtij takimit. E rishohim këtë gol për vitrinë që u dorëtorkit edhe nga sportdashit e shumë të ardhur nga Peshkopia. Përpjekja e fushkryeze ka qenë mjaft e zbehtë dhe mbrojtja mike me portierin Kotori i ia dolën mban duke stampuar fitoren minimale 0-1, por që ka vlerën e 3 pikëve domethënse në objektivin e rëndësishëm të Superligës për debutuesin Korabi, që nuk i mjafton vetëm pjesëmarrja në kategorinë e parë, por kërkon më shumë. Unë nuk e quaj të vështirë sepse është një fushë mrekullueshme radh parë dhe i falenderoj të dyja skuadra sepse kanë luajtur një lojë burrore. Kjo është një fitore e merituar dhe meritojnë, duke filluar që nga drejtuesit dhe çunat që luajtën, i falenderoj gjithë. Vazhdon të bëj mirë Erzeni, tashmë keqardhja është gjitha për atë humbjen debutim, por në fushën e Kastriotit pretendent. Atë humbja parë erdhi nga gabimet tona. Neshën me Mamur, neshën Mamurës, vi me mendimi se si dhe fitojmë deshën dhe besumë dhe në fund dhe adolëm. Respektumë ato detyre që nga dha trajneri profesor Stavri, dhe dolim fitues. Çfarë ka ndryshuar Stavri në krahasim me sezonin e kaluar ku ju militonit në kategorinë e dytë, tashmë në kategorinë e parë, po bëni mjaft mirë me Stavrinica? Njëfë një gjithë, është një trajner
shumë i mirë. Është një ndër trajnerët që kanë punuar më të mirë që kanë punuar deri në sot. Kanë ndryshuar shumë gjë në mentalitetin e ekip, lojën. Çdo gjë në ekip. Semir, dy humbje në shtëpi për Mamurasin, statistik disi e çuditshme për këtë skuadër. Unë kam thënë përpara, mendoja që qofshë e gabuar, po mbas s'kam gabuar kur ja ky Mamuras nuk e ngjan fare atë që ishte një vit më parë. Pavarësisht duke marr listën e futbollistëve që ka aty. Vjet ishte një... ndryshimet janë po ndryshimet janë shumë të mëdha. Se duke qenë aq të mëdha, pastaj do reflektojnë edhe në fushën e lojës. Sidoqoftë, domethënë nuk e prisja që të ishte fillimi kaq i dobët. Por aty të çon ajo se nëse bie domethënë nga gjithë ajo pjatë, bie një nivel kaq të ulët domethënë lojtarë më të zakonshëm, atëherë pastaj kështu do ndodhi. Nuk ka se të ndodhë ndryshe. Nuk është vetëm që të shohësh ndeshjen e kaluar, domethënë që jemi pretendent, thotë Nica. Është deklaratë euforike pas ndeshjes apo e besoni vërtet? Besojmë ne jemi pretendent me të vërtetë. Dhe nga bashkia dhe nga sponsor që po afrohen, dhe stafi që po na të qëndron afër, kërkojnë që themi që jemi pretendent. Kur mund të jetë gati edhe fusha që të keni edhe faktorin shtëpi? Flitet që të fillojnë punimet tani, dhe në faza 2 të luhet gjithë me në Shijak. Për fazën e 2 do të luani ndeshjet në Shijak. Pse zgjodhët Erzenin, sepse deri momentet e fundit keni patur edhe ofertën e Korabit? Falenderoj pritës të Korabit për vlerësimin, po Erzeni si zhdihet ekipi zemrës dhe kam kishin projekt me serios në bindin. Ishte projekti që të bindi, apo ishin në kontradiktat e sezonit kaluar mes dy klubeve që të ndaluar të kaluar? Ja, projekti me serios dhe pra njeri. Meta, po bënë mirë, si Erzeni, ashtu dhe Korabit dhe po flasin për dy skuadra që kanë ardhur nga një kategoria inferiore, nga kategoria 2. Të flasim dhe ca fjallë mira për Korabin, që vjen mbas shumë vitesh, shpalos vlera për sërin ka i të parë, me motiv, mbas shumë vitesh, ka kryuar një grup, mund që allari ish lojtar i superiores, apo portieri, apo shumë lojtar, cilët janë trening e Korabi, them që duhet një infrastruktur, sepse është pak e vështirë që Korabi të eci për të bërë dhe i bashka një të këtyre skuadrëve. Përsa i përket infrastrukturës, drejtuesit e klubit Dibranën duke punuar fort, që ndeshje në arshme në shtëpi atë për balë Burrelit, ta luajnë në Peshkopi. Unë them që në qovë se vazhdojnë këshu Korabi dhe Korabi do tjetë me sponsor, me bashkit, po të vazhdojnë këtë ritëm, kanë atë brumin për të shfaqur. Ti dhe një pak të Erzeni, ka një trajner, super trajner, ka nëzirë Vlaçin, në kupat e kampioneve, kupat e kupave, ka dhe një performancë dhe tha shumë mirë djali që me të vërtet ne i nëngleshojmë këto ekipe apo nëngleshojmë, por do t'jemi qik edhe të Shijaku të kujdesëm, se ndoshta dhe aty, po e them këshu, gjuhë popullore, po idhen lek. Dhe në këtë kategori, e no, po u edhe lek... Duket se është përshtatur mirë, Nica, me organitum që ka në dispozicion. E no, e strateg, një trajner që, se t'jemi cinqert, trajneri është institucion më vete, pra ndaj të thash në fidim të emisionit, trajneri është institucion, do të thotë që edhe gjithë skuadra e shef me simpatinë, që ose një trajner e vendosin, rikë tu, me lek, pa lek, shushko në futbolit shqiptar, në që ose trajneri, kur ka ardhë Bona Qiqi këtu, e shifrin gjithë me malë, sepse duhet i theksojnë mirë gjarat, është institucion, dhe qunat i bëlqej që e vlerësojnë. Njeri u i hekur të nuk pati shumë gjatë të Dinamo, i glinë, më zgaboj ke qenë të Dinamo në kone Bona Qiqi, të bëjo? Jesë, më qenë. Nuk e qenë të Dinamo, e qenë Partizani. Atëherë, një trajner tjetër që po përmirë, sa i mirë është edhe drejtari Mehmeti, ishte trajneri Dinamos që me Korabin po me rezultate mjaft mira. Ajo humbje me beslidhjen debutim është lënë pas, duke. Unë e njohë nga afër, më ka përqyë edhe ku punonte te Dinamo. Edhe pasaj, edhe largimi ishte parasysh e tjera se si ishte parasysh rezultatesh. Kështu që kur e mori përsipër Korabin ose e thirën te Korabi, mu personalisht dhe më thënë më bojë qefi, po nuk është se ka vajtë edhe në trajneri, po me një set futbolistës që do më thënë bënë që të shpresosh dhe jetë një nga skuadrë. I mungon në eksperiencë, ashtë tjetër i sori. Edhe kjo në faktë është rëndësishme, si do mos
një ekip që ka ardhë më vishtë, se më thënë, në kategorinë e parë. Por, ka një avantaj nga të tjerët, disa nga ekipet që janë konkurente, që luan fushën e vetë, që do filloj të luaj normalisht në fushën e vetë, afër tifozëve, që unë konsideroj të jetë gjë shumë e madhe, sepse ti kesh afër, ti jesh përpara tifozëve, është një pik plus, sidomos, domethënë, një kampionat tillë, domethënë, por edhe mbështetje më e madhe. Patjetër. Edhe Kuksi kështu ishte, s'kishte të ekipen e erë ecën më shumë. Jo, është tjetër gjë Kuksi. Më shumë dëshirë kanë më shumë. Kuksi erdhi superiore bashkë me stadion. Jo, jo, Kuksi erdhi shumë pastër, e tretë, e dytë, e parë, Kuksi Rafi do të thotë. Ja, ja, Rafi ka 62 vjet. Kuksi erdhi ndryshe me performancë. Po isoj po ishte e ardhmja, po është puna që ç'a bën për çmendur më sipër. Edhe një të lutem. Kuksi ka ardhur, kam qenë dëshmitar, Kuksi ka ardhur me një performancë me 100 mijë euro ka i dytë, me 300 mijë euro ka i parë, me 1 milion euro ka i superior. Nuk po flasim për shifrat, sa nuk e dim eksakt. Ne po flasim që erdhi, që ishte një skuad, një skuad që s'kishte qenë asnjëherë këtu këtu. Kuksi. Po. Ka si qenë kategori i dytë paralelisht. Edhe Korabin Koneveros ka qenë kategori i dytë. Ne po flasim edhe, për po. Pa një sekondë se po. Kisha fjalën ndryshe. Ne po flasim për stadiumin, atko që ishte Kuksi. Luhet edhe ajo fusha që ka qenë e Kuksit, që s'ishte as fushë. Kurse tani nuk lejo më njëri. Kjo që në qofë se kundështarët do lynë një pjesë mjë sezonit jashtë, që ju edhe ju jeni nga ata tonë, me gjithë jeni në Tira, këta tjetë ka një stadium. Të ka më shumë të resni. Ka më shumë të resni. Dhe kjo është avantaj. Rezi, javën e ashme dhe tjetë për balja. Për sëritet ajo përplasja e rivalizuesve të dy për pretendentve kryesor, që ishte Erzeni dhe Korabi, për sëritet ashme në kategorinë e parë. Ne çdo neshë është si finale. Do besoj se këtë neshë do ja dalim. Futbollistëve me mendim që do e fitojmë. Shpresojmë mos ta lëmë pesë terës. Keni ndoshta akoma atë shije në fitores fundit në përballje me Korabin, atë 3-0 në javën e fundit të kampionatit. Shpresoj. Po sa ka ndryshuar ekipi juaj me vitin e kaluar në krahasim? Ka ndryshuar shumë, thush 90% ka ndryshuar. Me lojtarë nuk janë më ato që kanë qenë. Ka ndryshuar çdo gjë. Po sa ka ndryshuar Korabi? Po 90%. Gjithmonë do të kishte që vinë nga kategoria 2 të parë. Normal se do. Edhe këto që do futen Superligë nga kategoria e parë, do futen Superligë, ndryshojnë gati 90% skuadrat. Kam përshtypjen Ikli që ta ndikon ajo kapërcimin në kategori, detyrimisht duhet të ndryshosh të përshtatesh cilësisë kundërshtarëve. Sepse përndryshe je kalimtar, siç ngjitesh ashtu dhe kthehesh prapë mbrapa. Siç po kthehet tribuni i Bukës. Kalimtar. Prandaj tash, edhe Peshkopia. Pati edhe probleme të tjera. Pra, kjo zakonisht ndodh se dhe du ndalim për një herë. Investoj një president dhe du dal patjetër thot Superligë. Dhe momentin që del, ndoshta edhe ca neshë mund mos i marrim me merit. Momentin që del pastaj, atje ai nuk është i përgatitur. Kuptoj që s'ke themele. Nuk është i përgatitur ama. Kur del siç është ekipi Fierit, që kur del Superliga është ekip solid dhe le gjurmë, pavarësisht se bjen prapë, po lënë gjurmë si ekip. Qartë. Se ka një lloj fizionomie. Rezi, jeni një prej skuadrave të reja në këtë kategori. Na tregu pak për Erzenin. Ku janë pikat e forta të skuadrës shijakase? Përveç jush. Aty është gjithë grupi, nuk është se një individ që zgjidh një ndeshje, që zgjidh një ndeshje. Aty janë gjithë çunat që luajnë. Është gjithë grupi. Pra, nuk keni individët, por keni grupin. Kemi grupin. Kemi lojtarë me eksperiencë. Lojtarët e ardhur janë të vinë nga kategoria superiore, nga kategoria parë, si janë sjell pranë skuadrës së Erzenit. Qoftë ato që ka kërkuar vetë Stavrinica, por edhe ato që ka bërë merkato në drejtuesit e klubit. Janë lojtarë me emra, që kanë luajtur Superligë, si Stafa, Hoxha, Portieri, Xhemalaj. Ka lojtarë me emra. Pra keni një ndërthurje të cilësive që ju bën ju që të besoni që mund t'ja dilni. Them se do ja dalim me profesor Stafrin. Për të qenë në superiore sezonin e ardhshëm. Do jemi pretendent. Okej, ju urojmë më të mirën, ndërkohë është momenti të kalojmë në grupin B, në grupin e Jugut, aty ku janë arritur rezultate interesante, por edhe aty ka patur ngushtësi dhe shterpsi golash. Elbasani Turbina 2-0, Sopoti ka arritur fitoren më të thellë me Butrinti 3-0, Apolonia Lushnja 2-1, Dinamo Shkumbini 2-0 dhe Luftëtari Pogradeci, ndeshja më e rëndësishme, ka përfunduar në barazim 1-1.
vazhdon të kryesoj Pogradecin në kuotën e 7 pikëve ndjekur nga luftëtari me 5, kemi 4 skuadra me 4 pikë, Sopoti, Elbasani, Apolonia dhe Lushnja, Dinamo dhe Butrinti në kuotën e 3 pikëve, Shkumbini 2 dhe Turbina 1, pasi ka dhe 3 pikët e penalizimit. Pogradeci ruan pra kreun e klasifikimit, duke marrë një barazim mjaft të çmuar në Gjirokastër për ballë luftëtarit, ndërkohë që takimi tjetër është fitoria e parë e Apolonis, fitoria e parë sezonale për ballë Lushnjës 2-1, një fitore që është kontestuar nga Lushnjarët për një gol të dytë në pozicion të parregullt. Do ta ndjekim gjithçka në detaje në kronikat e përgatitura nga Yll Capone dhe Dëfrimet Asane. Dhe kthehemi sërish në studio. Luftëtari nuk ka shkuar më shumë se barazimi 1-1 me Pogradecin, kryesuesin e grupit B në fushën e vet. Pjesa e parë ka nisur më mirë për luftëtarin e Hysit, i cili nëpërmjet lojës sulmuese mund të kishte gjetur golin e avantazhit. Me kalimin e minutave, Pogradecarët janë më këmbgulës në drejtim të katër këndorit të Mirakës, të cilët me Lidh Shkollarin dhe Çekiçin kanë shpërdoruar raste të pastra shënimi. Në minutën e 32, braziliani Pinto, i cili vetëm para Mirakës u ka mohuar golin skuadrës së tij. Pjesa e dytë ka nisur më mirë për luftëtarin, i cili shpalos cilësinë në mesfushë dhe sulm. Në minutën e 58, Çaço i vetëm gjuan, por Bytyçi është pozicional. Atër ku pritej goli bluzinjve pas furisë së sulmeve të tyre, janë Pogradecarët ata që në minutën e 68 shënojnë me Çekiçin. Në minutën e 74, është Shenaj që mahnit të pranishmit me rroveshatën spektakolare dhe 1-1. Miqtë të shtrënguar për të mbrojtur rezultatin i janë më shumë nervoz, teksa shndrojnë në protagonistët e lojës së rëndë. Në minutën e 84, ka qenë portieri Bytyçi që kërkon të fitoj sekonda, por gabohet. Kartoni dytë i vërtet për të dhe Pogradecarët me një futbollist më pak në fushën e lojës. 5 minuta shtesë të akorduara nga Shahini s'ka asgjë tjetër veç shifrave barazim 1-1. Gjatë gjithë ndeshjes pati shumë grind. Ekipi ishte i ngarkuar emocionalisht mbasi ishte ndeshje parë para publikut. Por të regoj që ditë lozi futbol, e curia e luftarit, sa do vedhe do jetë më pozitive. Në servite gjatë gjithë jarës kemi përnuar që mos të diqim absolutisht pa pik nga Gjirokastër dhe këtë e arritëm në përmjet një loje të fort sportive, në një vendosje mjaftë mirë të skuadrës, por që ashtu si shkoj loja me dhe shumë keqë nuk e fituam nuk morën tre pikëshim. Apolonia ringjallet në një derbi mizeqar, ndërka që e humbur është Lushnja që nuk ka arritur të ndalë skuadën fjerake në fushën e saj. 2-1 janë shifrat e gjithë takimit që pati dhënë temime prej stafit të miqve. Kronika sjell plane, aksione dhe gola që nuk vonuan të ishin në shërimet tona. Që në minutën e tretë ishte Lazarević që ndëshkon miqt nga Lushnja. Aksioni i parë i Dimos ka rezultuar pozitiv, kur ai ka dhënë një asist për Kastratin. Ky ka goditur, por Spau ka grushtuar, ndërsa topi është kthyer te Lazarević që nuk fal dhe shënon golin e parë, duke u dhënë Bardhë Jeshilve mjaft të zemër. 1-0 dhe u duk se fjerakët morën Supergjiro. Gjithsesi, një lojtar me përvojë si Sefa merr përsipër të barazojë rezultatin. Pas një përballje të sulmit vendas dhe mbrojtjes mike, ai bën të kundërtën. Në një aksion personal, i është dashur të shmangë edhe portierin Miço dhe të shënojë duke ekuilibruar gjithë takimin. 1-1 dhe sërish i hapet gara. Minuta e fundit e pjesës së parë rezulton fatlumë për ekipin e Trajnit Mërgjyshi, pas një topit goditur prej Lazarević, devijimi në trupin e Ozunit e dërgon atë në rjet. 2-1 dhe skuadra mike proteston për pozicion jashtë loje, ndërsa vendosit festojnë gjatë. Pjesa e dytë ruan shifrat e ndërtuara me shumë mund dhe djersë të separës. Miqtë janë më të rrezikshëm dhe arrin të rrezikojnë në jo pak raste me Gjulën, Sefën, Vodon dhe Gjonin, të cilët bëhen protagonist të rasteve të humbura, ndërsa Miço dhe Atanda kthehen në heroin e fush për skuadën firake, duke ruajtur fitoren e çmuar. Lushnja merr duar trokitjet në firë, ndërsa Apolonia 3 pikë që i duheshin shumë këtë javë. Ne kemi bërë një ndeshje shumë të mirë sot, që në fund fundit në qofse nuk kam vlerë pikët vind, kur ke një ekip që vjen në rritje çdo javë nga 10 apo 20% ka rritje, pikët do të vinë dhe mendoj që do të jemi një skuadër shumë e fortë gjithë kampionatin. Ishte një fitore e vështirë, ashtu siç pritej, sepse tash i gjithë jemi konscient që nuk ka ndeshje të lehta dhe aq më tepër fitore të lehta, sidomos në fushën tonë ku çdo kundërshtari krijon kushte komode për të luajtur një futboll të barabartë. Rezultat mjaft i rëndësishëm për Stoikun në fushën e rivalit më të fortë me ta.
E kemi mikun ton, një lojtar që pak kam lujt me atë, një trajner shumë i mirë, ka qenë ke Puka e kanë djerë një fazë kampion para shumë vitesh, për arsye objektive, subjektive ka eqë presidenca. Ku ka shkuar, ka qenë vjetë tek Sopoti, ka dhe në spektakl, dhe në moment dhe fund ka qenë fazën e parë kampion, i uroj Stojku të vazhdoj me këtë punë që ka nisë me këtë grupë, dhe them që po të vazhdoj këshu, po gradeci se me sa kam dëgjuar, po i vestojnë. Them do shta janë para kohë, por do tjetë kocke fort po gradeci. Mendoj që mund tjetë afër superiore, s'ky është mendimi personal, duke u nisur nga një Stojk i cili e njeh mirë të kategori. Në fakt, e ka patur kalendarin gjithë e që në fillim tre ndeshje mjaft vështira. Transferta me Apolonin, me Gjirokastrën dhe ndeshja në shtëpi me Dinamon. Pra ne ka dhënë me Mehmetin, është domethënë një nga ka vendosur një kandidaturë të fortë për garën për superiore. Pastaj ka pas ndeshje shumë të vështira dhe në këtë rast nuk mund thosh për shkak se është shpejt se do shohim se bësh tani ta kthesh atë në fjer. Tani flasim për rivalet direkte. Po. Marrëshi barazim për shumë Gjirokastrë. Janë ndeshje transferte shumë të rëndësishme. Kuptohet që kampionati është i gjatë, po edhe ajo, edhe këto vlen tani në fillim, sepse jo vetëm që heq kundërshtar të fortë, por edhe e man në tezë, domethënë atë skuadrë, domethënë moralin e skuadrës. Kështu që mendoj që është në rrugë shumë mbar. Ndjekim edhe një golin spektakolar të Shenajt, ai veprim i bukur, ky është edhe goli që kishte shumë i bukur. Goli që kishte shumë i bukur, po ky ishte veprim akrobatik për të admiruar. Megjithatë në këtë takim Sajmir ka patur pretendime si nga ana e luftëtarit për vonesa të shumta loje nga pogradecarët, ashtu sikurse edhe pogradeci për ndëshkimin me kartonin e dytë verdh të portierit për vonesën e lojës, ndërkohë që shtesa në fund është bërë e plot. Pa mi, këto janë tani që në çdo ndeshje do ketë kontestime, sidomos ndeshje kaq të rëndësishme siç janë këto. Kjo është si tip derbi, themi jo nga afërsia gjeografike, por nga synimet që kanë skuadrat. Që tani ne shohim edhe kampionatet derbi pretendimesh. Ne, kampionatet tjera domethënë që shumë më cilësore se tona që të vonohet loja diku atje se kjo është pjesë e taktikës domethënë ndeshjes. Kurse për atë pastaj nuk kanë se si gjykoj që pse doli portieri me buqe është çështë e gjyqtarit, domethënë nuk mund duk çka që ndikoi. Alunça, ju keni provuar forcën e të dyja këtyre skuadrave pretendente, si luftëtarët kështu dhe pogradecit, kush ju duket më solide dhe me baza për të arritur superiore? Po skuadra e luftëtarit ka letar më cilësor, më individ më të mirë që dhe kërkon rezultatin nëpërmjet individëve. Kurse skuadra e pogradecit ka grup, ka skuadër, është solide. Nuk e ka individet që ka skuadra e Gjirokastrës, por është solide, kanë shumë dëshirë. Ka futbolista që kanë shumë dëshirë që të luajnë dhe të fitojnë. Në fakt, Meta, Pogradeci mund tjetë nga skuadrat që kanë ndryshuar më pak në grupin B, bashkë me Apolonin, do shta mos gaboj. Me unë e pash edhe me Dinamo në ekipin Gjirokastrës. Dinamo lujti fantastik. Pjesën e parë, nuk e di pjesën e dytë që ndodhi që u rafën 0-2, por nuk ishte në i skuadrë me të vërtet që ti ishte ajo. Gjirokastrë, kurse Pogradeci shof që ka një grup, merë pik, fiton e skuadrat forta, thamë pak më parë që një skuadrë që do t'jetë dikushin në kampionat kombëtar të kategorisë parë, duhet të regoj performansë dhe mendoj, gjithmonë vendimi im është personal që Pogradeci, diçka po shkon mirë ke Pogradeci. Grupi, lojtarët, trajneri, presidenca, ndoshta flasim dhe para kohë, por për momentin, Gentian Stojku po të regon që me të vërtet, unë po bëj një grup lojtarësh dhe në Shqipëri në qofë se arin të bësh një grup lojtarësh të cilët i përballen në këti kampionati, me ndoj që do kesh sukses. Nuk është edhe e thënë që skuadrat mund të hiqet në blok, të një të filloj një skuadrat tjetër ku ndrojnë sezonet. Në qofë se ka mundësi që tjetër avantaje, këta janë teknikë dhe e di më mirë. Që duke pas futbolisti kanë lytë me njëri tjetërin për kohë gjatë, edhe përmisohen gjatë kohës, edhe grupi me dëshmëmi me njëri tjetër. Nuk është thënë ajo që ti heqësh gjithë tani sa të marrësh çdo vit futbollistik. Ajo që thotë, domethënë mjafton disa merë me timin tonë. Që grupin e ka Pogradeci, cilësitetet dhe individët i ka luftëtari. Por ndeshën ta fitojnë individët. Shumë shpesh. Ndeshën e fitojnë, gjithmonë e fitojnë individët. Një ndeshë nëse gjithë skuadra vepron mirë në grup, nuk është edhe kollajsh me gjithë thysh. Gjirokastra nëse bëm përshtypje nga ajo e vjetshme, ajo që është skuadra është merremetu, nuk është ajo që filloi vjet me humbje rreshte,
Plus që edhe atëherë i kishte objektive të mëdha. Pretendimet njësoj ishin. Po mirë, po tani duhet që është skuadër më me këmbë tokë, plus që edhe cilësitë janë brenda. Agastra kam përshtypjen që e kam pak më të vështirë të përshtatet mekanizmat e skuadrës së Canka më ndryshe, shënon me rregullsi Agastra. E pash me Dinamo, unë dhash intervista do të fitoj Dinamo me domthonë pjesën e parë se po kthehem prapë aty pak më para, thash do fitoj Dinamo 2-0 3-0 me Gjirokastër. A që i tha ty pak para me kontrapjet e çuditshme fitoi 0-2. Domthonë atë që i the ti, janë lojtar cilësor tipik Gjirokastrit. Doli ai kundër sulmi i famshëm i Gjirokastrit. Është ajo që individi ti e fitore. Në këtë moment e por, po ja, se ai lojta për shkak se flasin për Canka, po ne që ishte shumë i mirë, e pash me vërtet Canka dhe më duket i ish lojtari Tomorit Beratit. I sulmues i Gjirokastrës. Luanda nga krahu djathtë. Dhe ishe me të vërtet kishe cilësi të jashtëzakonshme. Megjithatë këtë herë është penalizuar sepse Roca ka patur mundësinë për ta fituar ndeshjen në fund, por ka gabuar i vetëm me portierin. Ato ndodhin tani futboll. Tani ta marrin ti themi ti japi dorëqen. Rezi, nuk e di, keni ndjekur skuadrat e grupit kundërshtar pavarësisht se ndoshta do të ndesheni vetëm në fund me to. I kam ndjekur pak, po besoj se këto dyja do janë Gjirokastra apo Gradeci. Gjirokastra dhe Pogradeci për faktin se janë për momentin kryet klasifikimit apo për organikat që kanë? Jo, kanë lojtarë me emër. Pogradeci ka ekip shumë të fortë, me sa kanë pa. Ema se është edhe fjerë dhe lushëm, nuk është që aqë më lajtë ndatë, është Polonia është sa ikli me drejtë, pak më para që do ndajtë me pika, këto, do në dhejnë më shumë ekipe këte nga jugu, nuk është që ndajtë me dy ekipe dhe tjera. Jugu gjithmonë shumë ka vazhduar. Dërë në dy javë të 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 Nuk është se skuadrat që lynë në fushën e tyre kanë një trysni që kanë më, më ashtu të më thënë, edhe tifozat, edhe drejtues e skuadrave sillen. Luhet më komod në fushat ndryshe, në transfertat e grupit B. Mund marrë shpik në çdo fushë, në shumë kore. Arbitri është shumë komod, mund të amaj drejt në eshen, vëdhëm që ose zdo. Deri tani, edhe në fushat e grupit A, edhe në transfert aty, është luhet uqetësish, kemi shumë rezultate të skuadrave udhëtuse që marrin fitoret. Konkretisht kemi Erzenin, Kastriotin dhe Korabin që fitojnë në transfer. Po jam më vjet gjithë edicionin, nuk ndodhej si gjë. Po sigurisht gjithë edicionin. Jo, është ajo që për nuk më mend asnjë që ngjen në memorë që këtu prish neshja bashkë me themi nga tifozët ose më. Ora tani probleme do ketë nëse ndodhin kudo, se do ketë diku nga tifozët, diku nga gjyqtarët. Dënohesh edhe. Po vetë se edhe un kam përshtypjen që grupi i Jugut është më i butë. Okej, mund të jetë ashtu sikur se është edhe ky gol shumë i bukur i Apolonis i Lushnjës përballë Apolonis. Një gol i një sulmuesi tipik siç është Sefa. Keqardhje që Sefa është luksani që të luajë kategorinë e parë. Keqardhje që shohim kategorinë e parë. Po mua vjen vërtet keq domosdoshmë. Sepse unë them që është një nga futbollistët ta njohim shumë mirë se ka qenë edhe pjesë e Dinamos e disa skuadrave që ne kemi parë disa skuadra. Plus edhe te Korça kampion. Vjen keq domethënë një lojtar me cilësi të tilla të luajë kategorinë parë. Vjen fitoria e parë më në fund për Apolonin, pasi aty të starti zgënjys, kemi edhe këtë fitore shumë e rëndësishme përballë një kundërshtari të fortë siç është Lushnja. Duhet të ndalim pak vetë Apolonia që ka një infrastrukturë të shkëlqyer. Qo, infrastruktura Apolonisë ishte ndërtuar, no? E kishte Dona, të gatshme, erdhi nga po, superioria, ruajti grupin, kjo është merita Apolonisë. Por, mos të nëzitojmë i thash, ndoshta Apolonia do tjetë një kocke fort. Ne japim opinioni për momentin e në, ndoshta trajneri Mergjyshi ka strategjit e veta, ndeshja ishte e fort, fitoj, ka shi një Lushnje, derbi Myzdeqes, arritit fitoj një ndeshje të fort. Nuk e di ndeshjen e radhës ku e kanë, qoftë se do të fitoj Apolonia jashtë. Ndeshjen e radhës e kanë në Sarandë. Saranda është pa pikë, është një derb i jugut përsëri, aty do jetë e fortë. Saranda në moment që humbet me Apolonin, them që Saranda do të jetë e stopuar, s'ka bërë asnjë fitore. Saranda ka marrë, ka mundur Elbasanin. Ka mundur Elbasanin Saranda, po. Ndoshta do të jetë një ekip që do kërkoj fitoren. Në moment që kërkon fitoren, Apolonia ndalohet në Sarandë, them që edhe Apolonia do të jetë, por të jemi sinqertë që që mos bëj parashikime se nuk i diet. Unë në fakt, që erdhi nga superioria është edhe Elbasani. Shiko, Apolonia duhet të ndalojmë thamë no që ka shumë gjëra dhe avantazhe të forta. Ka dhe një trajner që ka eksperiencë tan me Gjyshi. Di ta vendosë mirë skuadrën, di ta. Nuk ka dhe lojtar të cilësisë shumë të lartë, kemi Filin, Uzunin. Atëre, kjo skuadër them
në moment që do të fitoj jashtë, një skuadrë që do të dali në kategori superiore, do të fitoj jashtë e brenda. Gjë që cilën po e bën Stojku. Po e bën shumë mirë. Sezona kaluar, ishte ballçi 8 pikë larg vendit parë dhe dolën Superligë. U kishte edhe një fazë, ka patur kontestime për golin e dytë të Apolonisë nga ana e Lushnjarëve. E shohim me përsëritje, pretendohet një pozicion i parregullt në momentin e shënimit të golit nga ana e Uzunit. Këto janë pamjet, vërtet, ndoshta nuk mund kemi komoditetin e shumë kamerave, por një opinion të pak rezi si Sulmus është apo jo në pozicion e shloj Uzuni në momentin e shënimit golit. Varë, besesë. E mban loj e kemë? E mban loj e... Janë dy, janë dy. E mban loj e kështu da dy, dhe që kanë gretë dorë. Goli i rregullt, se mirë? Me që këtu taj nuk mund t'jabe shumë... Me aq sa... Edhe unë mendoj se në base e mban loja i mojë si që është shtyllë atë. E shtyllë atë dy të shikoditja topit. Nese unë pyta tani kuriositetje, se pyta me rgjyshin vetë për të rrasën. Dje që... Nese, me i biseta i thashtë në rrasën. Edhe përgjitja ishte shumë diplomatike, se të tha që në base e ka pa banu se e ka qenë më afër. Se ishte nga kravë atë. Ajo që të bëm për shtypje të kjo Apoloni, dhe më thëmë, është se më në fundë, më të njëjë si fati që nuk u përmbys prapë si që kanë ndeshjet e fundit. Sepse edhe, në qëfëse është me tani mangut me pikë, dhe flasin e për Pogradecin e për të që me drejdo, më thënë. Ishin të qarë rezultate për shumë të qudishme, jo të qudishme, për rezultate normale ishin, jo me pare gjyku. E kam fjallin që të merë fati edhe në njëjë për tërë, se ishin fitore minut me Pogradecin edhe pësoj minut 91-94. Që këto janë gjërat pa zakonda, nuk ndodhin gjithmonë, është edhe fati keq. Unë them që është një nga skuadrat kryesore që do konkuroj, veç infrastrukturës ato ju thanë, edhe lojtarët që kam, grupi që ka, është pothuajse ai që ishte edhe vjetë. Tani u kthyt ai futbollisti afrikan që kanë gjë. Atanda, edhe Prifti u kthy, dhe më thëmë dhe plotësohet edhe grupi. Fili Uzuni, kanë lojtarë që spikatën vjetë së përjo. Gjësësi kanë ndryshuar Lushnja, por po jep shenja se është në garë. Lushën vetëm gëllet ajo që ka thënë Bano, që këtu janë largu nën lojtarë dhe kanarë nën tri, kështu që o do të pritet ko, që aji, si pas trajneje që është ditë për ditë me ta thotë që ekipi vazhdojnë e përmisohet nga 25% qdo neshe, atëre do më thënë tjep i farë garancije, por që do jetë dhe Lushënja të kjo garë, do më thënë, asje vendushim. Oke, Igli e thatë, ka ekulibër shumë, për ndoshta kjo është e bukur këtij grupi. Pa, normalisht është. Ka më shumë rivalitet, ka më shumë bukuri kampionatin. Asnjë ndeshje nuk mund thush dhe më thënë që e ka të sigurt këtë fitore. Kjo është shumë interesante, për ecurinë. Oke, do të kalojmë edhe të kronikat e tjera, por është momenti për një hapësirë publicitare dhe më pas do të kthehemi sërish në studio.